Mirë. Përpara se të nisim me temën e parë, fillimisht do donim të jepim një lajm i cili ka ndodhur përgjatë pasdites së ditës së djeshme, sepse bëhet fjalë për kolegun ton, gazetarin Elton Qyno, i cili është marrë 7 orë në pyetje nga SPAK, i është kontrolluar shtëpia, zyra dhe makina. Gazetari kronikës Elton Qylo, sikurse përmenda, ditën e djeshme është marrë në pyetje, ndërsa oficerët e Byros Kombëtar të Hetimit kryen kontroll në banesë dhe në zyrën e tij në televizionin Ora, pas hetimeve të nisura nga prokurori ia posaçme për nxjerrje të sekretit hetimor. Le të ndjekim një video e cila ka qarkulluar në rrjet sa i përket Elton Qynos dhe rikthehemi vetëm pas pak. Asnjë gjë nuk kam komunikuar, vetëm më kanë komunikuar numrin e gjykatës për të më kontrolluar shpinën dhe zyrën dhe makinën po ashtu dhe asnjë gjë më tepër. Po 7 orë brenda 7 orë, orës 11. Unë hyra gati për qenë në orën 11 dhe kam dalë diku nga ora 5. Dhe nuk e di pse duhesha të ishte bërë gjithë kjo, sepse në tjerën për një urdhër ndalimi të akteve, për publikimin e akteve të mëtejshme, nga nga tjetër më thanë duhet të marrëm një deklarim dhe më pas pasaj duhet filluan me presione dhe çdo lloj forme që me qëllimin e vetëm për të bërë kur thua presion, çka ke fjalë? Për të treguar burimin dhe për të treguar kushtet dhe për të dorëzuar materialin. Në kushtet kur nuk e bëra një gjë të tillë, procedua me kontroll banesave me zgjidhje të materialit. Ky ishte edhe një moment nga ajo çfarë tha dhe Elton Qyno mbi ngjarjen, kolegu ynë, në fakt disa detaje të tjera të cilat në fakt janë publike deri më tani është se prokurori SPAK Behar Dibre ka thënë birën të mërkurën në mbrëmjes se gazetari i televizionit Ora News Elton Qyno është marrë në pyetje ditën e mërkurë ndaj tij është ushtruar kontroll banese me urdhër gjykate si pjesë e një procedimi penal për shkelje të sekretit hetimor. Hetimet do të vazhdojnë në format të tjera për të zbuluar se kush ka nxjerr sekretin hetimor, ka thënë prokurori i SPAK Behar Dibra. Qyno në një video të cilën ju e ndoqët ka sqaruar se në fakt i është bërë presion që tregoj burimin dhe të dorëzoj materialet. Në fakt thuhet që i kanë kontrolluar zyrën, makinën, shtëpinë dhe por sipas kësaj që është thënë nga zoti Dibra do të ketë kontrolle të tjera në forma të ndryshme sa i përket se kush ka nxjerr sekretin hetimor. Megjithatë mbetet për tu parë edhe se çfarë ka ndodhur në të vërtet, pra është vetëm pjesa e sekretit hetimor arsye e këtij kontrolli apo ka patur edhe të tjera ndoshta detaje për cilat nuk është dashur që të prononcohet SPAK. Megjithatë, mbetemi për të diskutuar në një moment të dytë, sekreti hetimor nga një ramp, ose edhe sekreti i gazetarit do të mbetet gjithmonë i tillë për sa kohë që burimi nuk duhet të treguar, është pjesë e sekretit profesionit të tij.